Të nderuara deputete, Të nderuar deputetë, Të nderuar të pranishëm, Konstatoj se në seancë jemi 92 deputetë, kemi kuorum për vazhdimin e seancës. Procedojmë te pika e tretë. 23 qershor 2025, subjektet politike PDK, LDK, Lista serbe dhe AAK Nisma nuk kanë propozuar anëtarë për Komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Për formimin e Komisionit zgjedhor nuk pati kuorum për vendimmarrje, andaj ftoj PDK-në të propozojë një deputet për anëtar të këtij komisioni. Ftoj LDK-në të propozojë një deputet për anëtar të këtij komisioni. Ftoj Listën serbe të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj AAK-në, Nisma të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Nuk ka propozime, andaj lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për Komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? 52 deputetë kanë dhënë votën për, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Ndërpritet seanca. Shihemi më 27. 6. 2025, në orën 11:00.